Edhe lutem sot për kishën tonë, Zot, që ti do na japësh një zbules. Unë lutem Zot që ne të jemi dishepuj, që të bëjmë dishepuj, Zot. Përndi unë lutem Zot që mos të jemi dembel, mos të jemi përtac. Zot, bëj Zot që fjala jote të vendoset në qendër të kishës tonë, Zot. Dhe bëj Zot që ne të jemi të shtyr nga dashuria, të përgjigjemi ty me bindje dhe ta mundim mëkatin me bindje ndaj kryqit. Dhe unë lutem Zot dhe të falenderoj për dhuratat, për talentet, për dhuntit që ti na ke dhënë, Zot. Dhe lutem që gjithsecili ti vendosi në përdorim në kishën tonë, Zot. Unë lutem Zot që të hapen grupe qelizore të reja, Zot. Dhe lutem që çdo njeri që ndihet përgjegjës për të hapur shpinën e vet dhe për të studiuar Biblën. Lutem në emrin tënd të shenjtë, Zot, që kjo kishë do rritet, Zot. Dhe ti do ta shoqërosh me shaja dhe me mrekulli, Zot. Unë lutem sot në emrin tënd të shenjtë që ne do qëndrojmë në lutje, Zot. Edhe jam i sigurt, Zot, që fjala që ne do mbjellim do japi frut. Në emër të Jezusit. Amen.